Përshëndetje. Na tregon emrin, mbi emrin dhe prangaj. Prangaj. Prej Prishtinë. Sa kime na tregu sot të talent show? Jam për modelizëm. Okej, s'kena për juve, të urojmë sukses. Okej, falem dhe. Baby, baby, no, like baby, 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 no, më leni të qarë, qarë. Shqiptarit kemi qenë gjithaherë të bukur për të qenë në model për të gara. Kanë thënë gocat se i bukur kështu, si e ke punën me gocat ti? Apo mirë, vlog dillit? Mirë. Të gacmar gocat kështu? Pa i, në varet ashtë. Në varet. Ne marim mendimin e jurison. Lola, fjala për ty. Ramadan. Pa? Ke arvet apo t'ka sjell njëri me zërë? Vet. Po atëherë në momentin që s'filove, gjatë gjithë kohës ko kom po e mbaje poshtë. Pse? Okay. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Pajtona me mendimin e kolegës ta me tuar dhe mboj ke krytë ullua prej mendimin ta me kini jo, herën tjetër ma mërmendja, ma i përgatitu. Artini! Ramadan, se për këtë modelizmit kam qenë vetë model, edhe me drejtë kanë edhe këta nuk e kjap as pak atë ndjenjën e modelit. Ki vazhdu dere i këto me kokën posht, jeshku me kokën posht, në janë kesë një ju. E që Ramadan nuk mjafton për ju modelet tu, sepse sigurisht që ju do të bëni prova, sepse ti nuk e parë prova në herë. Hera parë. Ne do t'jakë në një mundësi. Normalisht, sepse do me thënë e vetja gjë që duhet kesh parasysh, është që të pak të në kokën të ambash drejtë, sepse mirë të psikologe kishtë të drejtë, sepse nuk kam parë modela që jetim këshu. Ti ke një që me pa hundi, ti një gjëta? Ja, kështu që ne t'japim një shantë, po bëmi një shpjetë mirë shtu, po t'japim një shantë. Lola, d'akordor që jam në ashtë t'a ketë një shantë dhe të të vije? Që fëse në premton a i? Në premton që jam në ashtë dhe një shantë? Siloj qik shu, siloj qik mamit. Besoj që po. Mamit. Shqitë mi jam në ashtë, mirë prejsim. Farinderit shumë. Suksese? E, miqtë mi të dashë, sigurisht që njerëzit që duan modën, duan spektaklin të regjisë doherë, vinë.